që bënja juit një emision shumë të fort dhe thuje që t'jallë, kampioni i botës, i dytë i shqiptar është veç Jürgen Ulf. Ato zemën! Pritshmërit për suksesin e këtij djaloshe janë të mëdha. Ato i përforcoi edhe më shumë kjo goditje e raundit të 7, pas të cilës kundërshtari Dimitro Serguta nuk ishte i gatshëm ta vazhdoi ndeshjen. Ka ndeshje mirë, ndeshje fort, kompetitive, amo performanca jeme nuk u kon bash 100% që shumë në kom prit, amo kryesorja, fitorja u morë. Me knockout që shumë dëshirova. Mendoj unë isha bëkse pak më i zgjuar saj, se fizikisht nuk është se kishim një dallim shumë ballë, se ai shumë bokser i fortë ishte, ama unë pak më i mëshëm. Katërmbëdhjetë fitore dhe 5 knockoute. Kjo është bilanci deri tanëshëm i shqiptarit i cili mban breza WBO dhe WBC për junior. Në fillimet e mia si fëmijë më kanë prap pak problematik, po më jam kanë trash, i shndosht, se i trash në shqip do të thonë i trash ka më një apo po flas pak kosovarsh. Më kanë i shndosht, kam hy për të dobësu si fillim. Më bë pak fit, e aty ja nisën trenerët me thonë, ti ke talent, ke talent, e kështu. Qa të pëlqen mas shumë, të cila arma jote ma fort? Gjebin e përdori shumë, dorën e majtë, se di, dora ma fort është e djatha, ama unë mundë me ndru të dyja kratë, mundë me punu edhe normal edhe me ngjarash, salak. Boksiri nga Lezhë, që sot jeton në Magdeburg të Gjermanisë, karrierën e filloi në Shqipëri, por shumë shpejt e kuptoi se fatin e tij do ta kërkoj në një vend ku boksi është më i zhvilluar. Na bëjmë një lloj stërvitje edhe një lloj sakrifice shumë të madhe, sa njerëzit dhe fansat nuk arrin me kuptu vujtjet e lodhjet e mundimet që na i kalojmë stërvitje. Edhe mas gjitha tyne mundimeve, ti kur ti arrish qëllimin dhe të fitosh, është ndjesia edhe kënaqësia më e madhe që mundesh me përjetu, edhe ajo t'jep shumë forcë, shumë kënaqësi e shumë kurajë për të vazhduar përpara, që të shpërblyjnë gjitha ato vujtje, gjitha ato mundime me fitore. Unë duhet të jem realist edhe mendoj veten që për titull senior të botës mund të jem mbas 2 vjetëve, moshën 26 vjeçare. Në qovë se do në zoti gjithë gjithë ecë me këtë ritëm, që është po vazhdojnë, pa lëndime, stërvite non-stop, mërë në 2 vjetëve dhe jetë shqiptari i dytë kampion bote. Synimet e qarta për titull i ka edhe menageri sportistit i cili aktualisht stërvitet nga ish-trajneri kampionit Haxhi Krasniqi, Dirk Gjemski. Realisht, Jürgeni ka pasë një mbrojnë shumë të mirë, moshën që ka, është e treta ajo që për mbrojnë titullin kampion në bote në junior, tashtë veç i ka orë kua, ku duhet me mendu shumë ma seriosisht për meqet e radhës, edhe renditja Jürgeni tashtë është veç në 30 matë mirë të botës, edhe kada ka dole mu afru të qëllimet tona, cilat ja kena bu vetit për para, e që besoj që me një periudhë shumë shkurt me u afru, ndoshta njerë me një titull të Evropëse, mandej synimet është kampion botënor normalisht, ëndra se cili bokser që merret profesionalisht me këtë punë, pra është kampion i botës. Ideja jonë është që tash Jürgeni me boksu shumë ma shpesh, moshën e ka perfekt, djali është vetëm 23 vjeqarë, e ka jetën për para, menuem bile këto 3 vjetë e arshme me pas 2-3 meqen mërëna vitit, cilat në qojnë edhe në rëndë listë shumë për para, edhe në ofrujnë kada ka dalë me pa mundësit me
shkru pra te titlë Evropë, se më ndej për titull bote. E për fund, i kthehemi edhe njëherë Jurgenit, i cili na flet për kundërshtarin e tij të preferuar. Për momentin, idoli jem, edhe ai boksier jem i preferuar është Aleksander Usyk, po fatkeqësisht ndeshja me to s'ka shanse të zhvillohet kur unë me atë, sepse përveç moshës, diferencës mos moshës, ai është sot 33 vjeç. Edhe është në kulmin e tij, edhe ka kaluar heavyweight, edhe këto arsye nuk e lejojnë, domethënë që na të kemi një ndeshje të ardhmen. E kështu femrat apo dojnë mas ndeshjeve apo të shkruajnë? No comment.